ku mbjeton tragjikisht shqiptarin në Itali e zë dhe u në gropën ku po punonte. Një 40 vjeçar shqiptar ka gjetur vdekje në Itali si pasojë një aksidenti në punë. Viktima, si pas mediave italiane, është identifikuar si Bardh Ibrahimaj, shqiptar me banim në Itali. Ai nuk ka pasur kohë të shpëtoj peshës mbytse që i ka rënë dhe është varosur i gjallë në gërmimin ku po punonte. Kur ndihma arriti tek ai, duke çliruar nga toka, nuk kishte më asgjë për të bërë. Aksidenti ka ndodhur dje në orën 16:20 në një kantier rruge, përgjatë via Giacomo Leopardi në rrugën numër 35 ku po punohet për ndërtimin e një lidhje kanalizimesh. Brahimaj po punonte brenda gropës kur masivi tokës u shkëput, rrëshkiti drejt tij dhe nuk i la rrugdalje. Tani është shumë herët për të përcaktuar shkaqet e kësaj tragjedie. Shpëtimtarët kanë marrë parasysh situatën, por do të duhet të kryen hetime dhe rindërtime të mëtejshme për të kuptuar se si kjo situatë e rrezikshme ka dalë jashtë kontrollit.